Jo vetëm në Top Channel, por specifikisht në ftesë në pesë. Shjava që kulmon me festën e 28 dhe 29 nëntorit, ku sigurisht gjaku i kuq do të vërshojë dhe do të festojë gjithandej, dhe ne duam ta nisim që sot këtë bisedë lidhur me këtë mënyrë se si mund të festohet dhe me personazhe që gjithashtu do të jenë të ftuar. Kemi folur rreth më pak se 2 muaj më parë me të, kemi qenë në këtë studio, për dasmën e vajzës së madhe. Aty u tregua dhe u fol për këngën që ishte dedikuar asaj nga motra, teksti dhe muzika nga babai, se kështu është kur e ke babain muzikant. Sot ato vinë me këtë videoklip të realizuar, por ka diçka. Vetëm tani do të mund ta ndiqni në mënyrë ekskluzive ndërsa do ta transmetojmë, sepse në YouTube e din ata vetë se kur do ta hedhin. Gati për ta ndjekur motër. Në këtë emocion, vjen së bashku me vajzën e ti të vogël dhe na e prezanton për herë të parë me Joanën dhe Stefi Priftin. Mirë se vini, Joanë, mirë se vjen Stefi. Kënaqësi që jemi prapë së bashku, shumë emocionuese, kur e shije tani sërish, sepse kemi mundur ta dëgjojmë në YouTube, po prapë kur e shem me planet, me Marian që mbetet, ju përqafon ju të dyve në ato momente. Është një këngë që të emocionon në çdo moment, se për vërtetë tani që e dëgjova këtu në backstage përsëri u emocionova, i përket çdo familje shqiptare, jo vetëm motra për motrën, po pse jo dhe vllai për motrën, dhe në fund recitativi që interpretoj unë është edhe për babai, për vajzën. E dija që nuk do të jetonin bashk, por prap momenti kur ikën është emocionues. Po fajti ka Joana. Ë Joana. Hajde Joana, na i trego pak këto gabimet e ëmbla të tua. Këshu në moment të parë, vetëm një aneksi vogël, të dyja me kujhezi. E nisëm javën. E nisëm. Do më të një prakë festat. Pikërish, dhe? Është ideja. Vim festat, festa flamurit. Këshu që sa mirë që keni kombinuar këshu në vjenë. Po pra edhe pa komunikuar, po në distancë. Do flasim pak... Që është telepatia, dhe? Për këtë, të këthemi bashkë, Joana, se me babin kemi folur, kemi diskutuar për emocionet në përgjithsi të dasmës, por ti ishe ajo që t'ki shkuar mëndja, për një këngë dedikuar surpriz Marias. Tani, filloj, ishte një dit, nuk e kështë, pësta e kësha marrë vesh që do bëj dasma, dhe ula në piano, jo me qëllim për të shkrojtur diçka, po thjeshtë, zakonisht në njërë, kisha dëshirë t'i bia diçka në piano, edhe merdi fillimi tekstit, edhe më duhet një letër, një laf letër, i thash në nësë të luta më fill një blok, dhe fillova e shkrojta, dhe babi nuk ka qënë në Tirana të ditë, ishte në Korç, dhe ja qova babit, babi thash, është fantastika. Më pas, dhe më thonë... Që në moment të parë, nuk ishte nevoj për në një ndërhyrje këshu profesionisti? Tentova, edhe pse absolutisht ishte një gjë ka që sinqertë, dhe vëthën e shkruar nga Joana, u mund të them vazhdimin në momentin që u ktheva në Tiranë dhe më prezentoj bile Joana atë fjallën motër, jo vetëm tekstin që kështë shkruar, po inicimi melodik, të themi kështu, do të filluar nga fjalla motër dhe një apo dy vargjet tjera ishin të Joanës. Pasaj gjithë zhvillimin e kryova unë edhe unë me një frymë, se të vashë momentin që lexova tekstin dhe e kësha marrë atë ndjesin time si prindë, do më thëmë emocioni ishte papërshkrueshëm. Edhe muzika erdi vetiu, të përket strofës dhe refrenit. Pastaj, ajo instrumentalia që është atje, që është një tem e jashtë zakonshme, mund të them, është më shumë se sa shqiptare, është mund të gjoj çdo njeri në ruzullin toksorë, dhe mund të them e shumë. Ajo ishte një moment tjetër, ka që një dit tjetër, ndoshtë në basë një muaj, kur unë vazhdova të punoja me muzikën, dhe në pjesën finale të recitativit, pastaj u desh pa tjetër se një këngë ka një filesë,
ju e dini, por ka një zhvillim, ka dhe kulminacion. Dhe ai është kulmimi. Ai është kulmi kur në një mënyrë caktuar duhet të futesh edhe prindi në, për të thënë ato fjalë që mjeshtërisht i ka thënë i madhi Pandilaço, domethënë se një fëmijë si Joana nuk mund t'i thosh ato fjalë. E qartë. Pra, restativi që kam unë në fund të këngës. Po, është e plotësuar. Është i shkruar nga Pandilaço. Vlente ky frymëzim i parë ama për idenë, për dedikimin. Dhe ti besoj kishe për herë të parë që këndoje në gjithë ato publik, po, dasë madhështore, gjithë njerëz përzgjedhur, miqtë. Po, ishte hera parë që unë këndoja para gjithë atyre vetave. Edhe të them drejtën kisha shumë emocione, se nga që çdo gjë u bëvrull shumë edhe ishim dhe ditën e fundit dasmës, çdo bëj dasma, jo merr këtë, ço atë, ço këtë, dhe unë nuk e dija se në ç moment do dilja të këndoja. Dhe gjatë gjithë kohës nuk kam pasur oreks, i theja kushërirë, do më thënë, nuk dal, kam shumë emocione, nuk e bëj, deri sa... Sa babi, do më dhënë, tani është momenti. Po, po. Tani është momenti, tha. Edhe dola e këndova, po dridhesha gjatë gjithë kohës. Edhe në fund në rezultati që asnjëri nuk e priste, motra që u prek, edhe ato ishin një shpërblim. Po ti si e përmbajte vetën, se mirë Maria normal, po ti dhe që duhet të këndoje, po, edhe... Tani, një fakt që nuk e din shumë njerëz, është që unë këngën e kam regjistruar një ditë para dasmës. Dhe na e ka treguar babi të sekretin. Tu vlen një falënderim shumë i madh edhe për njeriu që orkestroi këngën, shokun tim dhe mikun tim të talentuarin Gent Myftare, i cili na bëri dhurat për dasmën, orkestracionin. Dhe e falenderoj shumë edhe për punën mjeshtrore, por edhe për dhuratën. Se është një nga këto dhuratat që është një në jetë, besoj. Edhe pa çmueshme, është vërtet. Dhe unë kam qenë pa babën kur e regjistrova. Okej, e kisha me shumë nxitim, sepse do shkonim të festa që po organizonte pala e dhëndrit. Në darkë edhe motra vetëm më binta në telefon, ku je, pse s'kini ardhur, nisu urgjent. Unë e kisha mendin nga janë të këndoja, nga janë të përgjigjesha, se normal ajo kështë dhe stresin si nusa. Dhe ishte gjatë gjithë kohës, më vetëm mua më binte në telefon, ku je, pse s'ke ardhur. Okej, mbarova regjistrimin dhe arsyeja pse unë nuk u përlota në momentet që po e këndoja është se unë atë kam dëgjuar rrugës për në dasmë këngën dhe aty kam qarë në makinë. Qaje në makinë. Po, kam qarë në makinën, se aty dëgjova dhe pjesën e babit, nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë, edhe aty u preka. Prandaj edhe në dasmë e kisha. Kishe gjithsesi, po, më e përgatitur, i kishe marrë masat. Pastaj Maria çfarë tha kështu të komplimentoj, cilje... Maria në fillim ishte shumë e prekur, pastaj po më thoshte, po kur e bët, si ka mundësi që s'ka marrë vesh unë asgjë, e kishte shumë mendje, në më dhe këto detajt, si ja hodhëm kështu, në thonë za ja hodhëm. Në të shkollaj që mos e nuhasi Maria në një dishëmë, është shumë e vështirë, po këtë radhë, do më thonë, e gjetë më njërë. E ka që pak e utuar ajo, me përzimin e fustanit e këto. Edhe ja dolem që të ishte surpriz e vërtet. Maria u prek shumë, e ka vlerësuar, e ka urruar, e ka falenderuar, Joanën... Po, dyshe shumë, dyshe sukses shme juve, për të bërë këto surpriza, këto realizime. Tani, besoj... Ndoshta, unë e kisha menduar dhe... Më përpare. Këto vitet e fundin përpare që ne duhet të krijojmë mundësi edhe fëmijëve tashmë për të sjell diçka në treg, për të sjell diçka përveç faktit të krijimtarisë tonë dhe të këngëve pafund që ne vazhdojmë të krijojmë dhe të interpretojmë, por thash kur përderisa fëmijët kanë talent, jo vetëm Joana, po edhe Maria, edhe djali i madh i Endrit, Simoni, që ai është në një stil tjetër, kështu hip hop, kështu, por duhet të bëjmë më shumë për fëmijët, sepse e vërtetë është që duke qenë gjithmonë të angazhuar me këtë profesion që kemi ne, me krijimtarinë tonë dhe me muzikën live që bëjmë, dhe nuk ju kemi dhënë aksesin e duhur fëmijëve tanë.
Po, që në, fillon për kërkojnë vetë, ja, shën si vjen në realizimin. E kisha menduar të që dhe i kisha thënë vetë, që ore, qa po bëmë, pëse s'po bëmë asgjë për fëmijët, për deri sa kanë talentin, në vëdhëm që të ti orientosh për të bërë diçka tyren, jo vetëm për fëmijët, po këtë retorik me vetën e kisha bërë edhe për talente, edhe për vajzat tjera dhe për quna, do më thënë që unë i kam pasur parasysh ndër vite dhe që duat i ndimoj, do më thënë. Kemi dhe një krijim tjetër me një këngëtare talentuar, tani që do dalë së shpejti, pra, duaj që... Të fillosh në bështesësh, të ndikosh pak për brezin e ri. Talentet të reja, do më thënë, që e meritojnë. Ndërkohë që Joana e kishte një lloj orientimi, do në t'i ke studiuar për piano. Po, kam studiuar 9 vite për piano. Nuk ishte rastësisht ma jo ullja jote të piano. Nuk ishte. Base dhe ajo ullja ishte nga që janë dhja mungesën, sepse unë së fundë jam shkëputur nga piano. Pas 9 vitesh, thash, do në droj rrugë. Edhe... Base dhe ajo e soli atë që shikosë, unë të duem akoma, mos më haro. Po piano në kam pasur që vogël, më ka drejtuar babe më shumë drejt muzikës, po dhe unë vetë si fëmi, nga që shikoja motrën që i mi të piano. Ka pasur dhe një zysh shumë të shkryqyër në vetë liceut, që është zysh Bona, për të mund të flasësh më shumë të... Po, zysh Valbonën e dua shumë dhe ajo më ka dhenë një shtytje shumë të madhe në piano, më ka ndihmuar, më ka mësuar, më mirë se mendoj se çdo zysh tjetër. Dhe në jetën time, piano, edhe pse më ka bezdisur disa herë, se shumë e vështirë, se ajo do shumë vëllnet, prandaj dhe unë u stepa pak, sepse të t'i bjesh pianos është, duhet përvesh talentit, duhet të kesh edhe... Duhet t'i sistematik, disiplin. Duhet t'i më pobori nervat. Nerva. Po. Sepse... Duhet t'kesh vullnet. Vullnet shumë. Kërkon shumë orë. Në gjithdo instrument kërkon shumë orë studimin. Ke qënë ti shtytës? O kam qënë violinist. Dhe di shumë mirë se shdo të të jesh instrumentist që të dalësh të shkryqesh, ose të arish nivele shumë të mirë. Pa diskutim do 4 orë minimumi që të studiosh. Joana arrinte rezultatet të shkëqyra, po duke studuar vetëm një orë. Asë zysha saj nuk e dinte këtë gjë. Nuk e dinte këtë gjë. Se se ka në të një, po e dinte shumë e mirë me 10 e shkëqyra. Por vendosi në fund në një biset kokë më kokë me babi, më thiri një... Shumë të gjatë më kokë, aha. Saj që më shtroj disa argumenta dhe arsyet vetat që mua më bindi që mos vazhdojnëte, por të ndishtë e gjimnazim. Ti e pas ke bërë punën bindëse, do më të më babi. Por sot, ama, ti me ndonë që mund të hysh tregut muzikor? Unë për treg dhe për komerç nuk është se shoh veten, po për qef, pse jo, më pëlqen muzika. Një realizim, Joana, Stefi, Endri Prifti, për shumë. Kjo është një gjë shumë e bukur. Po, kënda në fjallë, mendoj që ishte një start shumë i bukur, shumë i mirë, për më tepër që në të gjitha komponente dhe kontekste e saj i përket Joanës, kështu që edhe realizimi saj me mbështetjen tim e pak me vokal të refrenit, do më thënë që unë në kam bajtur zërin tim të qetë, do më thënë pa dashur të ndërryt e vokali i brisht që ka Joana, por Joana ka dy... element, në qofë se, me qofë se përflasë për Johanën, falemderit që më kryohë të mundësi. Falemderit që pranua të vini të dy dhe që po fletë, po. Cilit e shenë datë dy element? Udo? Cilit janë dy elementet? Dy element që mendoj artistikisht dhe që unë kam dashur që Johanët vazhdojnë të liceun artistik, është jo për të bërë pianiste e shkryqyër, por për të gëshetuar studimin e instrumentit të pianos, me anën kompozicionale. Sepse Joana ka një ndjeshmëri të jashtëzakonshme për të krijuar. Dhe këtë e kam vënë re ndër vite. Kam thot, ba, kam bërë një gjë, dëgjoj një këtë. Dhe kam disa materialet të Joanës që i kam të regjistruar në celularin tim, por nuk kanë dalë në dritë, nuk kemë pasur mundësi të merim i seriosisht i që morëm. Ndoshta në këtë rast. Ne na detyrojë, si të thuash, që të... se neglijenca ime është nga njërë që s'kajshme,
edhe shumë gabim, por Dasma na detyroi që qoftë edhe në ato ditë të fundit, në orët e fundit, ne duhet ta përfundojmë. Ta bëni, kishit nga t'ja mbani. Do të thotë edhe aty duhet të ishim. Pra duhet një afat Joana, po kuptoj unë. Është një afat, edhe një afat me rëndësi shumë të madhe. Jo, t'ja vësh babit gjithmonë me paralizëm. Prodhimet tona më të rëndësishme i kemi pasur në kompeticione ose në festivale, në kompeticione të gjata artistike të televizioneve më të rëndësishme si Top Channel apo Në Klan, që kanë qenë dhe aty kemi prodhuar më shumë se thoshte vinte fundi javës, do vinte të shtunë ose të diel, duhet të këndoje patjetër dy këngë ose tre këngë ose një këngë. Kështu që çdo javë ne ishim të detyruar të lidhim gjithçka sepse në fundi javës do paraqisje ato që juve presioni ju bë ka mirë. Ju mban në formë. Kjo është e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Diçka tjetër që them për Joanën ka të bëjë me interpretimin. Ndryshe nga vajza tjetër, Maria, që është e fokusuar totalisht në muzikë klasike dhe operistike, Joana ka një stil modern të interpretimit. Në më thënë, vokalin nuk ka në një vokal shpërthys, që të temi kështu në një vokal të math, sepse vokalet ndanë, ka një vokal të kontroluar, por mënyra se si interpreton është shumë moderne. Dhe kjo më përqenë shumë të kjo Joana. E kisha dëgjuar ndo njërë babin, Joana, të listë me kaj superlativa? Kam dëgjuar, po dhe babi, do më thënë, për të mirën tonë, se edhe po të bëjmë pa fund komplimenta, pasaj thua jam unë dhe s'ka tjetër. Ka dashur t'ju mbaj këshu pak me këmë në tokë. Shushu që do të thot që unë bëjë dhe kritika. Po, sot më kryuar rastit, them dy veqorit, që unë mendoj që... Edhe publikisht, që marrin tjetër vlerë, po mirë. Joanë mund të ndimojnë shumë në të ardhmen në lidhe me muzikën. Naturisht, ta ketë unë pa tjetër, e kam thënë dhe Joanës, që edhe studimin e pianos, jo aqë seriosisht sa që ka studuar dhe që bëlli klasën e nëndë, por njëherë ose dyherë në javë do vazhdoj studimin private për sërim dhe zyshëm. Ti buri dhe tyrat, Joana. Kjo është marveshja. Muzika është përveç të tjera, është edhe një kulturë, është kulturë. Dhe unë nuk dua ta humbas, nuk dua që Joana të largohet nga muzika, sepse çdo njeri në përmjet muzikës, dhe sidomos në përmjet studimit, veç gjërat mira përfiton dhe vetëm vlera merë nga muzika. O Joana, ti nga njëra anë baba, pra që ka atë diktatin e kështu, tani edhe në bashkëpunime prap ta kesh shef në një lloj kuptimi, si do ja bësh ti? Jo, unë marrëdhëniet me babën i kam shumë të mira. Ashtu, a? Po, do më thënë e kam baba, e kam edhe shok. Dalim bashkë, mirë ja pare se të vazhdojmë, se fix aty erdhe të 5 situatat që duam t'ju vendosim të dyve. Babë e bi, kritika që i bëni më shpesh njëri tjetrit cila është? Ti babit, babit ty. Unë vullneti për të studuar dhe për të lexuar sa më shumë. Kjo është, nga njëherë mund të bëhemi mërzitshëm, sepse qëllon që mund të ja them dhe ditë për ditë. Qëllon. Ndo njëherë. Kritika që bënë ti, Joan? Unë faktikisht të bëjnë në lidhje me rrjetet sociale, se tani ku ka ardhur koha, çdo reklamim bëhet me anë të rrjeteve sociale, dhe ndonjëherë kur bën gjëra që nuk ja vlejnë, dhe aty e kritikoj më shumë, po edhe nga ana muzikore për në një këngë që janë duke punuar, kam dhe mendime të mija. Ti, Stef, që a i thua, e, kur kemi bërë në koncerte, kështu s'ka qenë kjo e pokë. Por rrjetet sociale ka shumë të drejtë. Ka drejtë. Ne kemi mangësit theksuar, dhe mirë pos, është e vërtetë që koha ka ndryshuar dhe marketimi, është ndoshta tani merë më shumë se 50% të vlerës, nuk mjafton të kesh vetëm vokal të mirë, ose shumë të mirë, apo të bësh këngë të bukura. Mënyra se si marketon vetën, është ndoshta më rëndësishme se sa të jesh një këngëtar shumë i mirë. Kur je? Dhe ka të drejtë për këtë. Ka të drejtë? Na, po babi kishte drejtë për kritikën që dhënte? Mirë po. Mirë po. Unë dhe vllai nuk kemi pranuar kur, edhe pse në ndonjë rast veçantë mund të kan thënë që, o babë, bëni dhe ju si bëjnë të tjerët. Pra, blini 100.000, apo 200.000, apo 500.000 views. Dhe më sot, kur nuk kam pranuar, dhe në i moment të saktuar jam të nduar të bëjë,
Por në fund i kapëtani, jo, nuk e bëj. Nuk e keni vrasë njerë. Asi herë, dhe në sot. Me që e përmëndëm edhe këtë gjagjajnë e vogël, qapkën, pak. E kujtë ishte ideja për atë surprizën në 12 natët për ditë lindja, kur ishte për para pak ditëve? Me 21 nëntarë. Faktikisht ishte një ditë për ditë lindjes, dhe unë i thash Marias, motrës, i thash ka thio se ditë lindje nesër. E shojmë pak ndërkohë, e transmitojmë edhe video, në? Për ta parë pak se është lezeqëm i mbështjela ty me batalje. Simone është djali e ndrytë. Djali, aha. Ta një kemi shkuar krejt pa prito, da ishë se kishtë edhe është rrëmbu i shpia. Fare nuk e prisa? Fare, absolutisht. Do ishte vesh qik më bukur, dhaj, po nga prisa. Ti ishe prap inisiatorja? Jo, aty ishte një bashkëpunim me motrën, pasaj motra foli dhe me kushërinjt edhe... Të dojë surpriza është më te për qefi ka Maria, vajza tjetër. Dhe jo, Ana, po ajo nuk i lë pa i realizuar. Ka shumë dëshirë t'i gëzoj njerëzit, dhe në momente caktuar. Nërsa, u me Endrin... Nuk jemi, mua me zorë me morën, si që shikoni, si e gjerë. Po janë gjërat buka. Gjithë se si Endri hyri në valë, si nga gjumi që ishtë aty. Po, ishte po të gjonë të muzikë. Po të gjonë të muzikë në kufje. Po, faktikisht, e këshën bërë në shumë bukur. Ashtë Nipi, Dhandri, Joana, kështë unë i Endrit, i valë. Simone. Simone. Tani... Në mungoj që unë i voglë i Endrit, po... Oke, arsuj objektive. Tani Simone e kështë të thënë që unë nuk do vi në shpi, do vi me ca shok po erda dhe këshën bërë lafa. Se nuk du ta mërë të vesh, prandaj ishte e që i që ditur se a i nuk e priste që të shkon të Simone a në shpi, asë Francis Nipi. Edhe kur shkuam në aty, po të gjonë të ca zhurma se ne po bunim zhurma poshtë të bori që rinë qakmakun, torta këshu, kur i kemi hyrë në shpi, po ta shikojnë njerëzit me kujdes të video, aji është shastisër fare, nuk nga priste. Se nuk e priste, normal të ty njerë në shpitin tjetë natë. Sa i lidhe derën hapur në njerë, se pret që të vi Simone edhe, ne hapëm dhe derën direkt aty. Derën hapur e legjithmonë. Dhe gjo, unë dhe mos i tregojmë të gjitha këto në televizion. Situata e dytë, dhe emi të kju të dëmë. Koha më e gjatë që keni ndenjur pa folur pas një zënke me njëri tjetrin. Sa ka qenë, Joana? Mua më kujtua e kësharuar fare këtë, më kujtua njerë më duket në 2017-ën, u revoltova që nuk më latë të shkoja në korç me kushërirën e madhë, edhe më duket një ditë, po unë nuk jam tip që mbaj mëri. Edhe më bje i natë, po mos jetë fajim, po aty e kuptova që dhe unë e kësha egzageruar shumë. E kësha egzageruar, e? Shumë. Se dhe të shkojnë kortë, egzagerim? Po jo, po ika me kushërirën. A, bërë ti faktë kërë. Po, bërë faktë kërë. Unë pas ka patur arsye për babaj. Ka patur dhe të. Unë, për të përgjirë pyetjes, kam disa vjetë që nuk mbaj mëri. Edhe nëse kam pasur tipin që mbaja që ndrim, ndoshta një dita, gjusëm dita, dy dit, në më tënë, në rraset tja, ndërsa... Po pse disa vite, qëfar ka ndodhur? Qëfar ke kuptuar që s'duhet në bashkëmëri? Ashtë... Tani jam edhe babë edhe nënë. Dhe nëse dikur do mbaja unë mëri dhe do rinë me të jamën, tani nuk është ka mundësi. Shku që edhe unë kur me të drejt mund të mbaj mëri, them nuk je Stefi tani, po je Marina. Shku që nuk mbaj mëri. Kjo më ishte... Duhet kuptojmë vlerën e jetës edhe ti lëmë mërit më njanë. Shku që ti besë do fillosh do bështë të korrigjimet e tua. Jo, unë jam, tani kam ndryshuar. A, më duket mua, apo ti, si kur në gjanë qikë me babin më shumë? Shumë, ato dhe publiko. Në gjanë i të dy. Dhe ta thonë besë shpesh? Po, ma thonë shumë shpesh që në gjaj me babin. Por në karakter? Në karakter, babi thot që në gjaj me babin, nëna thot që në gjaj me mamin. Base ka marrë pa nga të dy. Nga të dy. Dhurata më e veçantë që keni marrë nga njëri tjetri, cila është? Dhurata më veçantë që ka marrë nga babi është
dashuria dhe përkushtimi që më jep çdo ditë. Do ta kuptoj unë praktikisht ka qenë shumë e veçantë. Për ditëlindje. Për ditëlindje. Okej, mirë, ajo është dhuratë materiale. Unë dhuratë materiale është që për ditëlindje më çoj në Disneyland në Paris, surprizë, asa të nuk e prisja fare në bashkëpunim me motrën. Edhe si telefon në avion dhe se dieti? Më thanë rreth 5 orë para se të nisësha. Edhe pse si kam po i kishim bërë gati të gjitha. I kishim marr masat ti të dy. Kishim Maria është për to është e papara. Okej, okay, babai, voi para. Sponsor general, sponsor general, Stefi Prisi. Unë dua të falenderoj se unë e kam thënë një herë tjetër, ne kemi shumë miq në gjithë botën. Dhe në Paris kemi një njeri shumë të dashur, një mik shumë të mirë, me i cili, si thua, do të ishte edhe një mbështetje ky miku im së bashku me djemtë e tij. Për vajzat e mia se unë nuk mund të shkoja se unë kisha koncert në Athinë. Pra këto ikën në Paris unë me Endrin dhe me grupin në Athinë. Por i kisha bërë gjithë organizimin e nevojshëm. Dhe ditëlindja e Johanes aty ka qenë një nga restorantet më të mira të Parisit për këtë mund të flas vetë. I ka bërë ai ai shoku im. Kam parë Parisin me magjishme domethënë. Ai ke shijuar vërtet. Po po. Kënga që ju lidh më shumë shpirtërisht të dyve. Cila është? Nga flas nga ndoshta edhe nga repertori juaj. Ka një që ju lidh? Shiko, unë mendoj tani që kjo këngë që ne e këndojmë të dy dhe kemi krijuar të dy, mbase kjo merr prioritetin e lidhjes. Kjo do të jetë motor, po. Më të madhe. Pastaj këngët e tjera ne kemi pafund. Johana në raste të caktuara i dëgjon këngët e mia dhe të Endrit me kënaqësi. Natyrisht Johana dëgjon dhe muzikë për ka preferencat e vet. Po, normal, normal. Po kë ke ti Johan ndonjë nga të preferuar? Unë të preferuar nuk kam për çudi, po thjesht i dëgjoj të gjitha. Qa më pëlqen që ma kap veshje, e dëgjoj edhe ja të regoj dhe babet. Unë kam fatin që Johana ka një shije shumë të sofistikuar të muzikës, dhe në përmjet Johanës, shpesher, unë dëgjoj trendin e kohës në muzikë, sepse më thotë, ba, ka dalë kjo këngë, ose si duket kjo, ose... Dhe me të vërtet, do më thënë, në përgjësi, ato këngë që pëlqen Johana, vërtet janë këngë me vlera. Qoftë hip-hop, reggaeton, po flasim ndër më të mëdhenjtë të Amerikës, domethënë se çat ande vjen gjithë po motër bashkëpunimi që dhe na mblodhi tani në këtë studio. Unë thashë ishte ekskluzive ky transmetim në emision sepse ai do të hidhet në një moment pas pak në YouTube. Kur do ta hidhni, si janë planet? Po, thuaj se klipi kështu i thjesht, klipi i realizuar në Dasëm nga kameramani Elis Kraja. Do të thonë që ne kishim kameraman në Dasëm tonë. Ai ka bërë. Po, sepse ai është me plane reale do të Dasëm. Ai është gati dhe ndoshta nëse ne do vendosim që do jetim atë klip, mund ta jetim dhe nesër ose pas nesër. Por tani ka zëra që po më ngacmoj mua që mund ta bëjmë dhe më shumë se sa kaq. Dhe kjo më ka frenuar. Nuk e di, do mendoj nesër këto ditë, domethënë ta mendoj, nëse mund të fusim në disa orëve në vijim. Po, në vijim. Por, në YouTube kënga është hedhur si gjysmë klip, të themi kështu, ose në tendenca ishte për ta hedhur si audio, megjithatë u hodh bashkë me tekstin, kështu që ajo në vetvete është si gjysmë klip. Është kënga audio me tekstin e këngës që është në kanalin tonë YouTube Endri dhe Stefi Official. Po. Ku kërkojmë mbështetjen e njerëzve sepse është kanal i ri dhe problemi më i madh i këngëve, sado të bukura që janë sot, është pikërisht kjo që ju thash edhe pak përpara, marketimi i tyre. Mund të krijojnë shumë këngë të bukura, por nuk gjejnë për momentin që dalin, nuk gjejnë hapësirën dhe shtrirën. Që njerëzit ta dëgjojnë. Jo për të vlerësuar, pasi vlerësimi është tjetër gjë. Mendoj që në këto raste edhe televizionet duhet të bëjnë po bëjnë pra. Më shumë se sa. Ju. Po bëjnë. Po, emisionet muzikore, nuk e di, kam përshtypjen që janë të fokusuar vetëm në 10 emra. Edhe po, tani, ose duhet jeni edhe juve pak më të vëmendshëm ndaj këtyre, po themi, kritikave, sugjerimeve që vinë nga brezi i ri. Po, reflekto kanë, Joana, reflekto kanë, nuk janë këngulës. Okay. E fundit,
ushqimi që nuk e pranon asnjëri prej jush në tavolin, cili është? Mund të flasë si Joana se... Unë e di kë nuk pranoj, po që babje pranon shumë. Për shumë ku ndaheni? Unë nuk pranoj fasulën fare. Fare. Po flasim në ditë të hënë me shi. Nuk pranoj fasulën. Dhe sa unë ka pasur të kundur, që kur kam qenë fëmi, ne edhe unë dhe edhe Endri dhe motra, ne kam përqyre fasulën. Jemi rritur me ata. Jemi rritur me fasulën. Ku di unë me qaj me djathe, qaj ishin këto. Në më thonë... Po t'jo Ana e quan si shenjë varfëria? Jo, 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 nuk e kam. Unë kam grënë edhe e hanë në jemë raste, po nuk më shionë si ushqim, shumë rralë, po t'më shkoj mëndja vetë. Përpishem të them që fasulja është në 10 ushqimet më të mira që egzistojnë, i hështë e them unë, e thot shkenca mjekësisë, dhe më thonë këtë gjë. Por... Nuk të digjojnë, më nuk të digjojnë. Po ti vetë këke ushqim që nuk e do asë njëherë në tryez? Apo s'ka? Asgjë? Nuk më bje ndërmëndë. Unë nuk është se janë dhe një hamës i mathë, ha me kararë. Po nuk se më që kam dhe një ushqim që këtë nuk e dua. Po më të preferuarat? Nga këto gatime tradicionale, korçare, këkeni? Korçare? Po... Gatuhet shumë mirë, për shumë bëreku, fjallë avinë, bëreku i dardhës. A i që lakrori, po themi i famshë. Me dy petë. Që e bëjnë, për shumë të shadia. Shadia është një grua tashme në moshë, për që mendoj që bëm bëreku në më të mirë në botë. Vërtet? Është vërtet. Është vërtet, e konfirmon. Ta njëse, me që na e kujtuat të punë, dy korçaj, ndërkoj që një pjesë e mirë Shqipëris shkullet për 28 dhe 29 nëntorin, në korç, në fshatrat, boskopoj, dart, edhe për këto gatime tradicionale ju, dy korçarët, ku do e kaloni? Ka përshyve në Tiranë. Ne kishim bëllë disa koncerte në Amerikë, por në Amerikë do t'jemi në fund vitit, pra do t'jemi në datën 31-1-2, Detroit, New York dhe New Jersey, që janë të përcaktuara. Nërsa 28? Nërkoj që më beti pengë se 27 në këshim në Las Vegas, po akoma nuk e më marrë vita, që kjo nuk shkojnë do të kanceluan, u anulluan këto. Iku Los Angeles. Los Angeles, Florida dhe Chicago, për këtë radhë, që që do i zvëndsojmë në një moment tjetër. Por do t'jeni në Tiran. Në Tiran. Në Tiran ne do t'jemi pikrisht të kë Venue Club, ati ku jemi qdo të premë. Ti, Johan, Tiran apo zemra është në Korç? Unë jam tani samë shumë rritëm dajmë pak. Se e kam përvuar edhe jetën aty dhe tani në dimër, është pak me vështirë, sa aty erët shumë shpejt, është shumë ftohtë. Po gjithsesi, miqësia që kam aty më bën që të shkoj shpesh, dhe që nuk e ndaj do të Korçën si qytet në zemrë. A dhe babi nuk thot më ja? Jo, jo, dhe babi e ka shumë për zemrë Korçën. E ka kaluar këtë pjesë. Ti uroj suksese. Falemderit shumë. Si është Joanës në këtë karjerë, po themi të rejë që ndoshta ka nisur, shkojmë në publicitet. Falemderit. Shumë falemderit.